e kolegë ma shpejt se kam me shku në ordinans privata për punu të ashtu në stres. Vetëm pak, po. Që, po e sjellën pacientin. Kolegë, si ju paralajmërova, sot ju kam thënë që të bëjmë një test të pacientëve tanë për të shohim. Është një pacient që ai ka ëndër Valentin Rosën, motorist. E të kemi kujdes pyetje të lehta, diçka që të shohim se sa ka arrit. Po, tjetër. Hajde, Afrim, urna, ullu. Ha? Mirë se erdhe, doktor. Mirë dita. Te jam kolegë të mi. Kush ona? Pa kolegë me neve jeti. A e lodh? Jo, mirë. Se shpo shkam puna mirë? Mirë. Apo një është mirë këtu në këtë trajtimore, po? Këtu au knoqa ketë. Afrim tash... S'kam më të rheq. Po, pa material, da? Të pash. A ke parku mirë motorën, në kelam mirë? Jo, s'kam eq më të rmo. Po mirë, po mirë. Nuk është do. Afrim, më falë. Valentino Rossi. Tino, Valentino Rossi. Si. Kolegë të mi do të bëjnë nga një pyetje, Lutem Afrim, po, mund të shofër, po janë vetëm numra telefoni, janë shifra, janë... Kisha është borna, po jo borna, janë këtu... S'pas ka më ta. Jo, motorin më vërë. E kitë parku më ty, në këthesin e parë. Kam më përshtypjen se ka bërë përmirësime, po tash urna pyte. Sa vjetë që Valentino? Kush una? Pa. 11 vjetë, të jenë klasën e 3 apo të 4? Në 4 të mësës e Zahide. Te Zahide një plot që është të që Bravo, Afrem, bravo. Ka gjosa. Motorin e ki pasionte, apo? Nuk I du moshës. Po rëdzune me ta. Po, ato është me ta. Nërsa ke gra shpejt, apo në herë? Una? Kampion bote. Kampion. Kolegë. Shkëtar. Ti bëj një pyetje, Që në frizurën e kumë nëreqë, që këtë Shumë bukur, po të kështë, shumë bukur. Kupin ndreq, plok, ta e ndreq këtu në stejemi po më të na. Veti ndreqe. A s'ki kur gjohë kërë I vesh plok, ta shha? Si Valentin Rossi. Plok t'i kumë rrip. Po I ke rrip. Më shem. Shumë. Është lutëm kujdes të gra motorin se këtë rrugë tona asfalti nuk është kualitet edhe rrshet më është më rëzu. Pra ne kujdes. Okej. Mirë. Tash Afrim. Valentino. Tino. Me që Roma abeti të shkollat, ti në klasën e 4. Po, të mësës e Zahide. Ndrej. Po, e njofim, ha? E njofim. Tash më thuaj, Valentino, sa bëjnë 2 plus 2? Ose ma kjartë, 2 motora plus 2 motora, sa motora bëjnë? Ato është të pedi. Une me Honda, Suzuki, Kawasaki, edhe Aprilia. 4. Bravo. Jo, ku me jetë shumë përbora, une. Po vrej, për këtë përgjigje... Po, doktor. Se që ka së kush është që ka? është një kolegi imi, është ekspert dhe... A shoha diagnozën këtu, dhe kjo diagnozë për reflekton që është shumë mirë do të ki përmirësime të atashme. Tani, në përgjigje sakt, ja që kemi servu... Qa, urna hasë në shka? Merë të shka. Urna do të mirë, urna hasë. Ja, se s'ka ka thonë... Merë pak. Merë dhe shka. Tino, merë pak, Tino. Qa në kja? Qa kjo? Pull? Pula? Se hanë pullin? Jo bëse e nëzit, të lo mufton. Në që të në nëzit? Jo, më është të nëzit. Kolegi, të është të mos bimë... Mirë, kënë në pyqe të bësh... Tino? Jo, Tino, ti nëse nuk priton kime nejtë dhe një kohë gjatë shkurt këtu,
Mandej do të lirojmë edhe kemi shkunë. Jo me flajt. Jo me flajt, jo s'ki me flajt, jo me flajt, jo me flajt. Jo, s'ka me shku me parkuj motorin. Po. Mirë, Tino, vetëm një moment. E mresh qazimin, vlajt tëm që të vija i këtu. Si, a më në vesh? Ciao, Tino. Kujdes në këthesh, E pra, koleg, e pat ju... Rasti Iran është kjo dhe shkon shumë vjetë kjo, për nuk ka përmisi. Për afrimin, është fjallë për Valentinë Rosit. Unë po ta shpresin se është përmirësuar kur ka disa përgjigje të sakta. Na dha pak shpresë. E dhash një diagnozë për të, po janë edhe barnat po shkuan. E pash. Tani ne i them ta thret vllavën e tij. Ai është më i fshehtë, po bërë një gjest. Hajde, Gjazim, urna. Ka bërë një gjest shumë human. Mirdita. Ullu, Gjazim. Gjazim ta jenë shok të mi, po? Koleg? Mirdita. A e penit cigaren, Gjazim? Jo. Bravo. Pse? Është i dëmshëm për shëndetin, ka thonë doktori. Bravo, po. Gjazim. Isha të ju spjegu kolegëve të mi për veprën tonë heroike. Punën e kodës. Punën e kodës, të ky, para 2 ditë, po, Gjazimi, para 2 ditë e kam nxjerrë nga koda një bashkëbanues të këtij reporti dhe ka shpëtu nga vetëmbytja në ujë. Por... Gjazim! Por fatkeqësisht ai është gjet i vetvarur. Koncentrim. Po, koncentrimi nuk është. Kështu që Gjazim afrimi. Kush ka afrimi tash? Valentina? Po, Valentina, ha? Roja? Po. Po dalla, me motorë. Me motorë, po dalla. A i hyp në erë me ta me motor? Jo, a i gra shpejt. Tush është, ha? Shumë. Mirë, tu së mirë. Kene i pytje? Cilën klasë jetë e, a shkon shkollë? Gjazim! A shkon shkollë? Jo. Shkon shkollën heqa? Jo. S'ke darë shkollën heqa? Jo. Mësu se a i kecin. Qatë ditë që kom kry shkollën ka me të krytë. E më dhemë për shumë. Shkune cigaren. Kjo është po. Po mirë. Tash... Gjazim. Gjazim. Ju thu kolegët mi. Tash ti e shpëtove Selmanin. Po dalla dhe ke më mytë në katë. Po, mirë. Me gjithë tesha ka i. Po tash Selmani është i ndjesës sepse ka bo vetëvarje. A keni një shpjegim ju, Selmani, pse bëri vetëvrasje? Jo, Selmani s'ka bo vetëvrasje. E unë e kom qitë mu terë, kur terë dhe i ka marra vetë me lujtë me mu.